Mirë ma dashur miq të kronikës tonë, Tulipani ju përshëndes, mirë se u gjoj. Bisedojmë bashkë për gjendjen aktuale sot në Shqipëri, një gjendje shumë e vështirë, një gjendje shumë e mirueshme, po të thuash, po ta fut shmenden të shumica e popullit që sot ndodhen në moment që po flas tani me ju, ndodhet në sheshin e madh të Tiranës, në sheshin përpara kryeministrisë, po i bëjnë thirrje e kryeministit të hep dorëheqje. Edhe unë jam, edhe pse jam larg me mijëra kilometra, jam me ta. Ndodhem me ta, me zemër, me shpirt, jam në atë protest. Jam protest për vllazërit tanë, për motrat tona, për baballarët tanë, për niprit tanë, për mbecat tona. Jam protest për të mirën e vendit tonë, për të ardhmen e vendit tonë, për Shqipërinë, për njerëzit e për gjithë shqiptarët. Jam protest për që të gjitha drejtat e rinisë sot janë paksuar. Të gjitha punë për rinin sot janë blokuar. Është hapur vetëm një rrugë për rinin. Ik jashtë. Ik në shtëpia bari, ose me shit drogë në për rrugë të Europës, ose me punua me hangër bukë, edhe mos me shparit, mos me kursyas 500 euro në muaj, se s'ka mundësi. E pastaj, e gjithë rinia shqiptare sot ndodhet në rrugë të Europës. E gjithë rinia shqiptare sot, që po flasim në këtë momente, 70% e rinisë shqiptare ndodhen jashtë shtetit. Pra, sot, këto momente, populli është në kam, populli po kërkon me këmbgulje rrëzimin e qeverisë, dhe kushdo që janë shqiptar duhet bashkohet me këtë protest, me këtë protest të rinisë, e cila nuk ka nevoj për kalaoz, nuk ka nevoj për të parë, nuk ka nevoj për emër, se ka vetëm një emër, poshtë korupcioni, poshtë kriminelt, poshtë tradhtarët, poshtë ata që donë ta popullojnë Shqipërinë. Dhe thesja është mushur, populli nuk doron më, sot janë shesh. Prandaj, kush është shqiptar, në çfarë do lloj vendit botë që është, ku do që është, në botë, t'i bëjmë thirrje qeverisë shqiptare të tërhiqet me njëherë kryeministri Edi Rama, të tërhiqet me njëherë, e të krijohet një qeveri stabiliteti, që mos të bijmë pre e viteve 96 që mbetëm pa shtet, e viteve 90 që përsëri mbetëm pa shtet, e mos bijmë pre, e mos bijmë në dorën e ndonjë tjetri hajduti që mundohet ka pushtetin mbi thonjet e rinisë, mbi të drejtat e tyre. Prandaj dashur miq të kronikës tonë, të gjithë kush është, shpërndajeni këtë bashkëbisedim timin, se ndoshta nuk ju duket as e sen, po është diçka e madhe, se kur shpërndahet, do ndihmojnë dikush, do ju ndihmojnë dikush, do mblidhem dikush, do të jemi bashkë të gjithë, do të bëjmë ata më të mirën për Shqipërinë tonë, për vendin tonë, për rinin tonë. Ju faleminderit.